është folur për masonët. Fshehtësia e kësaj vllazërie ka shkaktuar diskutime të gjera dhe teori të shumta konspiracioni. Por vetë masonët janë ende në përpjekje për të gjetur origjinën e tyre. Dokumentat më të vjetra që ata kishin datonin që nga shekulli 14 dhe quheshin akuzat e vjetra. Për masonët e lirë thuhet se ndjekin rituale që nga shekulli 17, të cilët vazhdojnë edhe në ditën e sotme. Lozha e madhe e Anglisë konsiderohet të jetë lozha e parë e mason. Gjithashtu, lozhat e Skocisë dhe Irlandës njihen si më të vjetrat në historinë e masonëve. Madje ka ekzistuar edhe një traktat gjatë viteve 1700. Gjatë revolucionit francez në Angli, u themelua një akt për ndalimin e ndonjë organizate të paligjshme. Masonët u përjashtuan nga kushtetuta dhe vepronin të lirshëm në vend. Masonët nuk kanë aktualisht lidhje me Illuminati. Teoritë konspirative thonë se Illuminati po kontrollon një organizat dhe kërkon të themeloj rendin e ri botëror. Duke qenë një organizat ku figura kyçe të politikës janë anëtar, teoricienët thonë se ky rend po qëndron në prapasken dhe po i lëviz gjërat para në sy. Ndryshe nga masonët e lirë, thuhet se Illuminati është një organizatë sekrete që është kundër çdo ndikimi fetar. Origjinën e ka në Bavari në vitin 1776. Gjatë regjimit të Hitlerit u vran rreth 200.000 mason në kampet e përqendrimit. Hitleri deklaroi se masonët të lidhur me hebrejt shkaktuan humbjen e Gjermanisë në luftën e parë botërore. Ai më vonë tha se masonët ndihmuan hebrejt dhe i çuan atje ku ata janë sot në shoqëri. Gjatë sundimit të Hitlerit në Gjermaninë naziste, u kërkua që të gjithë masonët të shpronësoheshin. Ata u akuzuan për krijimin e një republike botërore dhe së bashku me hebrejt u bë të burgosur politik. Masonët janë të përfaqësuar gjerësisht. Masoneria është një organizatë e njohur në të gjithë botën. Për të kuptuar se si anëtarësimi është përhapur në këtë nivel, duhet të kuptojmë pjesët e kësaj organizate. Trupi i qeverisjes i masonerisë së lirë është i quajtur Lozha e Madhe. Juridiksioni i saj ndodhet mbi një shtet apo një qytet. Politikat ndryshojnë sipas juridiksionit, vepron si një njësi, në cepin e çdo shteti apo qyteti. Masoneria e lirë është e përfaqësuar gjerësisht. Simbolet e masonëve. Masoneria ka ekzistuar që nga vitet 1400. Simbolet që përfaqësojnë organizatën janë konceptuar jo nga ndonjë besim supersticioz, por nga praktikat e saj. Po të rikthehemi në mesjet, jo të gjithë mund ta lexojnë apo shkruajnë, por kushdo arrin ta njohë një simbol. Klasa punëtore janë antarët e parë të masonëve të lirë dhe si simbol janë përdorur mjetet artizanale. Nga 9 gjyqtarë në gjykatën supreme të Shtetit Bashkuar të Amerikës në vitin 1952, 8 prej tyre ishin mason. 1/3 e gjykatës supreme të Shtetit Bashkuar të Amerikës ishte masone. Kjo nuk do të thotë që pasi masoneria ka qenë një organizatë e themeluar prej shekujsh, dhe fakti që kërkon vend në postet e larta është diçka normale. Ceremonitë e pranimit. Ceremonitë e pranimit për të bërë antar i masonerisë variojnë nga çdo person. Nuk ka një program specifik që duhet të ndiqet dhe të bëhet sipas dëshirave të Lozhës së Madhe. Ndërsa është thënë se ceremonitë dhe ritualet janë një sekret i madh i masonerisë. Besimi në Zot. Besimi në Zot
është një nga rregullat themelore të njohura nga Lozha e Madhe e Bashkuar e Anglisë. Lozha ku ka zanafillën masoneria. Thuhet se besimi në një qenie supreme është kusht i antarësimit. Në mesjet, ata konsideroheshin si njerëz me moral dhe që i friksoheshin sjelljeve të këqija. Shtrëngimi sekret i duarve. Ashtu si në ceremoninë e pranimit, masonët respektojnë shumë ritual, përfshi edhe disa shtrëngime sekrete duarsh. Ka një shtrëngim duarsh për çdo grad në organizat, për të lejuar antarët të përshëndeten me njëri tjetrin. Ka 12 lloje shtrëngime duarsh të përdorura në botë. Femrat nuk lejohen në lozhat masonike. Historikisht, gratë lejoheshin në lozha vetëm si zëvendësuese të bashkëshortëve të tyre. Në vitin 1720, masonët hartuan kushtetutën e tyre që i ndalonte gratë nga organizata. Megjithatë, burrat vazhdonin të përfshinin gratë e tyre vetëm në atë që quhej grada e tretë. Rritja e një lozhe masonike vetëm me gra nisi në Angli dhe u përhap shpejt në shumë vende të botës.